Heidi kare refuzuar ofertën e Top Channel, e kjo si pasaj, sepse ishte një ofertë që erdi shumë shpejt. Gjatë asaj kohe, ajo tha se kishte nevojë të qartësohej, sepse jeta pas asaj eksperiencë kishte ndryshuar shumë për të, dhe nuk ishte e gatshme për diçka të tillë. Ndër të tjera, ajo ka folur edhe rreth raportit me Donaldin dhe Borën, të cilët tha se i konsideron si familje. Ka kohë që publiku dëshiron t'i shoh bashk, më në fund Blerando dhe Shqipja afër njëri tjetrit. Ishte projekti Katile që ka bashkuar forcat e dyshës e që ka bërë bujë. Lojrat me syre nuk kam baruar. Shqipja dhe Blerando në rrjetet sociale ishin në një garë se kush kë do të ndjek në Instagram. Më në fund lufta ka mbaruar, dyshja ndjeki njëri tjetrin dhe kjo po që është një paqe me styre. Inate dhe gjelozi mes ishave. Kjo po ndodh mes Gjulit, Nojzit, Erës e Amirit. Pasi u përfol për një lidhje të mundshme mes Nojzit dhe Erës, Gjuli, e cila dikur u tha se kishte një romans me artistin, ka festuar ditëlindjen me Amir Rahmanin, me të cilin ka publikuar edhe fotografi. Futbolisti, siç e dim, është i dashuri i fundit i këngëtarës e njohur Era i Strefit. Nuk dihet nëse ka të bëjë me xhelozi apo jo, por kjo nuk duket edhe aq e pastër si situatë. Ronela Hajati ka thumbuar kolegët e saj artist, duke thënë se nuk ka më këngë të hajrit. Ajo përmes një postimi në Instastory ka kërkuar nga ndjekësit që mos t'i bëjnë presion mbi prurjet e reja. Si pasaj, ka nevoj për frym të rej në tregun muzikor. Artisti një orë shqiptar, Getinjo, ka vendosur të largohet nga rrjetet sociale, duke mbyllur kështu Instagramin e ti me mira ndjekës. Nuk dihet se për çfarë arsye ai ka ndërmarrur një veprim të tillë, por kjo nuk është hera e parë që e bën këtë. Kujtojmë që së fundmi ai është fokusuar në praktikimin e fesë dhe kjo mund të jetë një nga arsyet e mundshme të zhdukjes së tij. Këngëtarja e njohur shqiptare Elhaida Dani prej kohësh po shijon një lidhje të re dashurie. Ajo është në një romans me balerinin Ledian Agaliaj, raport ky që nisi nga Dancing with the Stars Albania. U përfol së fundmi se mund të jetë shtatzën për herë të parë, por ajo i ka mohuar këto thashe theme, duke thënë se nëse diçka e tillë ndodh, ajo do ta tregoj publikisht. Debatet dhe tensionet mes tyre ishin të pranishme e kishin vëmendje të madhe nga publiku. Edona James dhe Anita Haradinaj pas përfundimit të spektaklit duket se kanë sheshuar mos marveshjet. Edona ka ndarë në Instagram një fotografi ku shfaqet krah për krah me Anitën, gjë kjo që dëshmon raportin e tyre të shëndosh. Në një paraqitje televizive, këngëtari i njohur Dani ka ndarë me publikun dhimbjen që ka përjetuar pas humbjes së hershme të bashkëshortes së tij. Ai tha se kur nuk i kishte shkuar mendja të rimartohej pas humbjes së bashkëshortes. Kjo e dëshmon dashurinë e pastër që kishte për të.